Në këto momente do të zhvendosin vëmendjen pikërisht në bashkinë e Dropullit ku vijojnë të jenë të riaktivizuara flakët e zjarrit që prej ditësh tashmë janë kthyer në një shqetësim serioz për banorët, por gjithashtu edhe për autoritetet që përpiqen të vënë në kontroll këtë flak. Deri në këto momente nuk ka pasur edhe dëme, po themi në shtëpi, bagti apo në njerëz, por do të pyesim Rigels Malilen se si është situata në këto momente. Të përshëndes Rigels. Si është situata dhe ku ndodhesh eksaktësisht? Përshëndetje Loneta, në fakt situata në Dropull ka qenë për 4 ditë me radhë tepër kritike, por dita e sotme ka shënuar ndoshta zjarrin më të fuqishëm për sa i përket ditëve të djegjes këtu në Dropull. Unë aktualisht gjenden në fshatin Terihat, në Dropullin e poshtëm, aty ku është edhe evakuar një pjesë e fshatit, kjo për të garantuar jetën e banorve, e cila është letemi më e rëndësishmja në këto momente, por aktualisht zjarri është vendosur nën kontroll, edhe pse ka qenë për masave shumë të mëdha, ka patur një ndërhyrje letemi me të gjitha forcat e mundshme të gjithë qarku të Gjirokastrës, kam parasysh këtu bashkitë dhe forcat e ushtrisë, të cilat janë vënë në ndihmë të njëra tjetrës për të minimizuar dëmet e zjarrit. Ka patur një bllokim të aksit nacional Gjirokastër Kakavie për rreth 30 minuta si pasojë e tymit, por edhe si pasojë e flakëve që kanë kaluar rrugën dhe kanë djegur edhe pjesë të mbetura në fushën e Dropullit. Kam parasysh këtu që ka qenë një grur i sapo korur dhe kashta e lënë në fush, ka sjell një përparim të frikshëm të flakëve, por që për momentin situata është nën kontroll për sa i përket rrezikut për banorët. Në teren kanë qenë forcat e zjarfikses, kanë qenë drejtuesit më të lartë e emergjencave civile, ka qenë drejtori i përgjithshëm zoti Aki Çako, ka qenë drejtori i përgjithshëm i zjarfikses zoti Arben Cara, të cilët kanë udhëhequr operacionin. Por situata le të themi që nuk është dhe aq optimiste, kjo për shkak edhe të temperaturave të larta dhe erës që favorizon flakët, por le të themi që në këtë moment nuk ka ajo që është më e rëndësishme të theksoj jetë të humbura apo dëmtime të pronës si shtëpi apo kasolle dhe bagtive në këto zonat, të cilat le të themi janë në mëshirë të fatit për sa i përket flakëve, duke qenë se edhe forcat zjarfikse e kanë thuaj se të pamundur që të ndërhyjnë në rast se zjarri do të dalë nga kontrolli sërish. E kuptoj, por dua të ndalem pak edhe tek për llogaritje deri në këtë moment, pasi e theksove që prej 4 ditësh tashmë autoritetet po mundohen që të vënë kontroll batra të ndryshme zjarri në bashkinë e Dropullit. Është bërë një përllogaritje e hektarëve që janë djegur, pavarësisht se e theksuam që fatmirësisht deri në këto momente nuk ka dëme në banesa, bagti apo në jetë njerëzish, që kjo është edhe më e rëndësishme në fakt. Në fakt, Loneta, është ngritur një komision për të përllogaritur dëmet, por fakti që zjarret janë pothuajse të përditshme bën që bilanci të rëndohet dita ditës, duke patur parasysh që kemi qindra hektar kullot të djegur. Nuk kemi patur për fat të mirë dëmet të tjera, kemi patur vetëm pak drur frutor të cilët janë djegur në zonën e fushës së Dropullit, por ende është shumë herët për të folur për një bilanc përfundimtar pasi flakët janë ende aktive dhe akoma nuk dihet se si mund të precipitoj situata. Precipitimin e situatës për fat të keq e kanë parashikuar edhe drejtuesit e emergjencave civile. Zoti Aki Çako theksoi që premisat e motit dhe të kushteve nuk janë të mira, pra kjo situatë pritet të vazhdoj dhe duhet të jenë letemi në alert me ato mjete që kanë, pasi është fakt që bashkitë e vogla, sidomos bashkia e Dropullit, bashkia e Libovës, me Maliet, por qofte edhe ajo e Gjirokastrës, janë mjaft letemi të cunguara në mjete dhe po bëjnë aq sa munden, duke patur parasysh që terreni është mjaft i vështirë dhe vetmohimi i zjarfikësve deri tani ka mbajtur situatën thuajse nën kontroll pasi mjetet lënë shumë për të dëshiruar. Por ajo ka ardhur në ndihmë ndoshta kolegët apo autoritetet nga bashkitë për rreth për të ndihmuar në këtë situatë? Kanë qenë pothuajse të gjithë efektivët e të gjitha bashkive të qarkut të Gjirokastrës, Tepelen, Memalia, Përmet, Këlcyr, Libohov, Gjirokastër dhe Dropull, të cilët kanë vënë të gjithë kapacitetet e tyre në shërbim të ruajtjes së situatës nën kontroll këtu në zonën e Dropullit, por pa patur mungesë vëmendje për sa i përket edhe zonave të tyre, pasi kemi patur zjarr ditën e djeshme edhe në një zonë tjetër të bashkisë Gjirokastrës dhe ka kërkuar edhe atje një ndërhyrje le të themi me një automjet zjarfikës, pra duke patur
njete të cunguara kanë bërë maksimumin që të jenë të gjithë së bashku për të përballuar këtë situatë mjaft të vështirë këtu në Dropull. E qartë. Mirigel, të falenderoj, shpresojmë që situata të vjetë në kontroll dhe të mos përsëriten të tilla situata shqetësuese si për autoritetet ashtu edhe për banorët, sidomos që janë detyruar edhe të evakuohen pikërisht në terihat ku ti ndodhesh. Faleminderit.